Gati. Një fitore e vuajtur, por e rëndësishme shqiptimit të kritikës. Sigurisht. Çdo javë është e vështirë, çdo javë është stres, presioni, jo për ne, për çdo skuadër. Edhe sot ishim përgatitur për një ndeshje shumë interesante dhe shumë e fortë. Kur e thash ishte interesant sepse me 2 kartona kuq, me nuk e di sa kartona verdh, dume 0 për ne, dume 1 edhe deri sekunda fundit ishim pak stresuar. Jo sepse rrezikoi shumë ballshi, sepse ata nuk rrezikoi asnjëherë nga lojë, ndoshta nga goditje standarde edhe nga topi gjatë. Por në fund dali mirë, ishim nevojë për 3 pikat edhe kjo është shumë rëndësishme. Megjithatë, duket që pas shënimit golave Elbasanit shpërbyer pak sa qetësi është. E drejtë edhe tu mund të punojmë shumë. Ndoshta sot mund të kuptojmë pse nuk kemi qetë, sepse ishte një presion e rezultatës. Do fitojmë në ndeshje, edhe mund të kuptojmë. Por prap doli njësoj gjërat si kundër Vorës. Kur ne ishim në kontroll, kur ne ishim me një rezultat pozitiv, mas një fati keq apo mas një gabim, direkt jemi pa qetësi, jemi në frikë. Tu mund të punojmë me lojtarët nga ana psikologjikisht. Edhe pastaj do luftojmë deri në fund, nuk kemi tjetër opcion. Ndeshja e radhës 2 ferë për Tiranë apo keni përfunduar në sjan? Po nuk kemi shumë kohë sepse erdhi shumë e shpejt në Merkur. Nga sot neve do mendojmë për Tirana, sepse tani ballshi është mbrapa ne. Sot do fillojmë tani i pari do shikojmë kush është jashtë, sepse sot ishte një karton i kuq, ai Ibrahimi ndoshta edhe Bunjaku ka 4 kartona, nuk jam sigur. Edhe pastaj do fillojmë përgatitur edhe për Tiranë.